Këto së më përqenjë në, hedhjet. Këte i po, këte i jo, këte i ndoshtë. A ime shumë i ka bo do në vetës, më zemër, nuk të ka bo... Nuk kërse më ka bo mu, po pse të ma thosht e mu. A kupton e të reagon të i gjasme si i mirë pastaj. A këto i kam vdekje unë. Bëu, ai që je. Kuk që ka reagu? Dila, ai që je. Nëse s'do ma folez. Se realisht nuk ka munges pazëllash edhe... Nuk e kuptoj 100% gjën. Jo, unë jo. Po, please, nëse mundesh. Jo. Yes. Është presion, këto, Shqipi, duhet të kuptoj. Është presioni, po, presioni ishte brënda, jo jashtë. Jo, se unë s'kam thëmë, pasaj unë s'kam bërë. Të vëtë pëthua për që ka folur nga jashtë, apo? Po, mërë jashtë foli, që foli aty. Në prajmë. Unë do bëndi i rëndësishëm se këta talëshin, gjithë, koriku. Gjithë talëshin. Ashtë t'ja pazem, adin, për atë dhe se për mu. Unë s'mi të resot e fare. Po për atë. E le më mjë këta. Jo si pesë tjepa, po të betojnë finun të talën. Ama, ku shë e talën? Së rëndësi ka. Nuk është djallë për të talën. E talën. Nuk është djallë për të talën. Atë se di unë me thëndrejtë. Nuk është djallë për të talën. Ashtë... është shumë i sjellë shumë. Ka qenë, tu. Unë këtu e kam një ofrë, nuk e kam një ofrë, ja. Nuk di ma asë një se si është. Për zotë më shfuti blokën tru, sa nuk po besoj asë një, përveç Adri dhe Ilirianës nuk e nga më besu asë kujtë këtu mërën. Asë kujtë. Oka. Dhe më fundë fare, vetëm Ilirianës. Okej. Pa vërësishë, ma këtë në shpinë. Pavarësisht se ma këtë në shpinë.